një këmbë në Turqi dhe këmbën tjetër në Europë. Ne jemi në mes. Çaj bie që ti jemi? Zotri, mua nga të rrokat e gjona ti. Shonet pension ju neve, este a ne këtë din qeveritarë të punë. Iki pal, hadi pal, po po të ndrojtë të gjaketat. Çaj bie ti jemi? Ti se është pitje lehtë. Po kjo pitje e vështirë, nuk është e lehtë. Goni ka po. Gon lagaj. Gonin e përshëndesim nëse, gonin e gërgja njëri, por ne po, po japim atë mendimin timun. Tu që je 500 vjetë. 500 vjetë. Ne e këtu. Në kalon e në dhe gogja fjallë. Edhe Europa, po të marim Kongresin e Shenzës e Fondit, Berlinit, po të i krasëm, edhe pastaj gjikoni ju se sa miqë, se sa shoki kemi, ditën e mirë. Qa i bi me qonë? Unë jam Turk. Je turki? Po, gjeni në unë, jam ulla. Sa vite ke gjithë do mdu? Oh, kam shumë, kam shumë. Fajt, jam furios, Shqipen e keni mësuar këtu juve? Po, po, këtu Shqipen, pa tjetër. Po si origjinën e ande? Ande, si origjinën. Interesant. Ku e pikafën ti? Kafën. Respekte. Ne po në ndimon bota. Pse me Kozman Rotën do ikin në dëgjime botën, do ecim përpara. Ne nuk do të ecim mbrapa, mjetro, do të bëjmë gjithmonë përpara. Se ky vend është vend i bukur, vend i begat me 300 ditë diell në vitore. Nuk e gjen këtë vend tërë Evropë. Çe i bimë qon? Një herë kemi shkuar ushtar, kemi shkuar mercenar në drejtim të Turqisë dhe të Lindjes. Tani jemi duke shkuar rizmeqar në drejtim të Perëndimit. E mira është që të qëndrojmë këtu. Me vakt të dalin këta të tre, që e kanë pushtuar këtë vend. E shikoni se ç'po bëhet. Këto ditë janë sulur të tërë treshja e mafioze e vendit me Taberisha dhe Rama, ambasadores amerikane. Sepse ambasadori amerikane dhe Amerika po kërkon që të vejë prokuror, krye prokuror, në krye të SPAK, Altin Dumanin. Dhe kanë frikë se mos ai duan të largojnë atë si që larguan atë gjallin që ishte drejtori i policisë, atë Glidis Nano. Sepse kanë frikë se i ndjekaj dhe duan të venë Adnan Gjollin me qenë se e dinë se Adnan Gjolli ka qenë gjithmonë shërbetori status quos. Llogaritë ku ka vajtur puna pra, Olta Gjaçka, që nuk vi din të vesh rrobat e saj, shkarkon ambasadoren amerikane. Si janë lëbira, saj nuk e keni idejen. Saj është lëbirë, sa liberisht ambasadorit amerikan, Ryerson në fillim që dilte këtu në shesh dhe bënd të fushat për të asjel në pushtet, sa liberishtën, dhe sot i sulmon me gjithë portën e shpirtën ambasadorit amerikan. Qofse nuk ndryshon e ky mentalitet jo në radhë parë, që të jemi këtu, sepse jemi të këti vendi, atëherë këtu nuk ndryshon asgjë. Do ngjelim jo me dy këmbët në të dy anët, me të dy duart në anët të tjera, edhe do ngjelim me të hallakatrës siç kemi ngelur gjithë kohën dhe gjithë jetën. Do hapemi në mes, kombi. E, s'kemi këtë, do shtyhemi. Ne jemi shqiptarë vë. Shqiptarë nuk vdes kur. Pavarësisht se ne ja nxjerrim syt njëri tjetrit, e kemi humbur kulturën e respektit në çdo gjë. Ç'ai bimë që në mes? Në mes i bie që ti bish shumë me kokë. Se nuk ke që me bëmo. Sindikata jo, klasë politike jo. Asë i gjë nuk e këtu. Këtu vetëm merë barën, ha barën edhe më regullë. I bi që ne djemi në mes, po qa i bi me qonë? Mesë, se ka toqin. Kojqin? Kojqin, s'ka gjë më nërë.